Në kuadër të zbatimit të projektit aftësia e kufizuar nuk është pa aftësi, është zhvilluar sot në qytetin e Durrësit një takim mes organizatës Kod Albania dhe të rinjve me aftësi të kufizuar. Projekti synon të mbështesë fuqizimin social-ekonomik të të rinjve me aftësi të kufizuar përmes zhvillimit të kapaciteteve në programin mbi aftësitë e jetës dhe këshillimin. Elona Mehmetaj, menaxhere e projektit, tregon se tashmë mund të flitet për më shumë të rinj të cilët janë aftësuar në evidentimin e problemeve, si edhe barrierave që pengojnë përfshirjen e tyre sociale. Çfarë ka sjellë deri më sot ky projekt është fuqizimi real i të rinjve me aftësi kufizuar, të cilët tani më janë aftësuar në evidentimin e problematikave apo barrierave që pengojnë, le të themi, përfshirjen e tyre sociale dhe evidentimin e këtyre problematikave për ta sjellë dhe për ta bërë prezente në prani të përfaqësuesve të institucioneve vendore. Më së shumti sot do të diskutohet lidhur me programin e nxitjes së punësimit. Aktualisht kemi një përfaqësuese nga zyra e punës që bën një komunikim mbi përfitime dhe çfarë avantazhesh sjell ky ligj për sa i përket punësimit të rinjve me aftësi të kufizuar. Në këtë takim morën pjesë edhe specialistë të zyrës rajonale të punësimit Durrës, si edhe specialistë nga qendra e formimit profesional. Në fund të takimit pjesëmarrësit dhan vlerësimin e nivelit aktual të aksesit në informacion dhe kërkuan sa më shumë shërbime për të rinjt me aftësi të kufizuar, madje nuk munguan as rekomandimet për institucionet vendore.